Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Vjen lajmi i mirë për dy policët që po putheshin në makinë. Pak ditë më parë, një qytetar kapi matë në një makinë policie dy efektivë të dashuruar, teksa putheshin në makinën e shtetit gjatë orarit zyrtar të punës. Kjo video bë virale dhe policia e shtetit mori masa të mëtejshme, duke i pezulluar ata përkohësisht nga puna për të mbyllur disi gojën kritikave. Por sot burimet bëjmë dije se efektivi F.Xh dhe e dashur ati efektivja F.Q. janë rikthyer në punë pas pezullimit. Nuk dihet saktësisht sa ishte periudha e pezullimit, por ndoshta si zakonisht është bërë ndonjë tolerim i vogël për rastet e tilla dhe të dy efektivët janë rikthyer në krye të punës. Kjo ngjarje shkaktoi një zhurmaje të papar në rrjet, me komente dhe reagime nga më të ndryshme dhe më të shumtat, por çudia më e madhe, 3 ditë zjat. Çiftit i urojmë jetë të lumtur bashk dhe ta shijojnë dashurinë e tyre, por të tregohen më të kujdesshëm hera herës, mos të shfrytëzojnë mjetet e shtetit për të shijuar dashurinë e tyre. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.